Și ea mătră înțelege zghiu găpă, mă. De ce? N-au cea mai acard, poși mai acard n-au cea. Ce mi-a ardă nu-i hectăină? Se di, mă, zemă, îmi duvețe po. Și ea mătră însă gropă, mă, șip și-a gropă în piel. Ofert, zic. Ofert. Caroță, ofert. Să-i nou de că-mi tome monopatină, burt, și ea modrân. Cu e chiar mă. Aici e ca lună, bă, ato ciunat. Se kisha mene, ne kisha mene të lume. Ti sigur e că lumi drină, burt. Kjo është lumi muti të burt. Tu e am babru, mă zeme, kena arte, me ciunat. Me ciunat e babrojt. Și ea modrân, qa kaosi këtu, mă. O qa motër qim liku këtu, mă, i shif shan rëp. Vrëp ti dhe se të zune. Vrëp ti dhe kam. Că vezi tu doi pula în fură. Și se ieți ca cu ieșia. Și pas că am văzut cangela, lel. Ce? Pas că am văzut 5 metri cangela, ștezi. Că mă scălion njerëzi de dele. O gjarë gjalon cafe! Și i fșa rup. Și i fșa mbëll. Și o pi dhe kjo. Së mërë karë me atë motor. Mo s'hi fër që unë anë, s'hi fër unë. Mo s'hi... Kude ikim ne, mo? Ku jena këtu, mo, la? A jena babro këtu, mo? A jena babro këtu, mo, shpirt. Shifsha grobat në pjell. Ju shifsha modrën, si si shtrojnë të rrugë. Ju shifsha kryetarë në komunës, mu në pjell. Bëdhëshirat e mudit. Vjedhin lek. Ja këto bëdhëshirat në monopatin, si duroj do. Po shkon më të shifsha modrën pjell të shi gruja e. Pse i urën në këto me monopatin? Po i kam i notë për këto me monopatin, se këto i gura lecë me i rao, lal. Këto të rëdzojnë para komve, i hap trut. Atë shifsha rëpë që nga të rumë rukë. Shifsha modrën, po të pasi jena të jena quna t'i rronë e burë. Nga trojnë anë e këto lagje. Lapa mreng, dy. Lali, ma nore, t'i jene kut, lapa mreng. Tu e marrë në kom. Tu e marrë në kom, ma lore, lali. Nga, ma zemra ime. Kena qënë këtu më shpirt, po që kanë shtru këto rrugë, po që kanë bë mirë. Pa. Që kanë bë seksi. Që kjo pjellin rëpë e ku në lotë, shifsha kurve. Po më të shifë. Ishte i vetëm. Te qifshe e modrën sa keq hyna. Ishte fa ime lëllë. Për qarë? Po hyna keq e bursi duhet kisha prit. Tu pasaj dasëm. Ajta shikojt nusja. Ajte tra shikojt nusja. Që kam përmisu këtë rrugë zemër. Po mirë që themë? Po i që po që të thush. Shqyqyr. Êshtu edhe Shqipria më lëllë. Sa erë që vinë Shqipni është u zhvillu që amet. Shumë fakt. Te nga nga tjerë të thuje. X e dvuna rotën, X e dvuna rotën, hyp në trotuar, hyp, shqipësha delin. Trotuarja aty ecen, trotuarja aty ecen, apo ti, X e dvuna rotën, X e dvuna rotën, që të hec me këtej njerëzit, më që jarop si hec ka njerëzit te, më. Shilel pas kam vën kanjela këtu, mës heci njerëzit si dele. Po. I pas kam vën dhe ngjyri e shile, kështu që ti duhet. Ti duhet si gjelbrim, si lule. Pa. Shkojnë me këtë lule të shkuret e qepë të këtu. Ku jena tu i këtu më lënë, bathore? Kamë për të bërë furë në rallë, një shimin farisa. Tu jena në paskuqanë në shpirt, në bathore, më duke, bathore. Qia emri, qa emri, bathore. I që të shizë kjo. Kjo që ka super lagje më shpirt. E di. Ku karin, për dirë qa. Që ishte kjo rrugë shumë? O qero! Pse kruesh? Po qa i bona më zemër? Një thu qera! Po qa ti them? Ja 12 vjeq! A i diti qa do thu qeri ma? E? Qërshi? Fa? Në anglisht? Aha. Për zotin? Për zotin po? E di para të e më në të po qerë më Shqipërinë? Për zogun po? Ok, që ka super lagje më pas ka marrë? Po qa zhvilli më burë? Kena qenë këtua, burë kena qenë. Qa gango i me motor, ha? Pako kore nga ana tjetër thot qere. Sa i pa pa ma i qeri me motor ma qia modet gango. Pa i liqeni që është? Vesh liqeni bathore së kur? Pse ka liqeni bathore? Po pa tjetër që ka liqeni bathoreja. Që ka narratis njerëzit ne më lel. S'pas ka këmë ropi. Ha? E shof. Ka nik në migrim. Ka nik me u sklavëru njerëzit në migrim. Si si puna jonë. Qa tec me njerëzit ne më qia motrën. Pili somës. Këto eci në lejtë sigur kanë fut këshu. Gura lec në përkom.
Alo, o të në shapirim. Si shtylla, që jam ozën? Po, edhe shtylla? Që jam devi ju, që jam ozën? Ta vën shtylla i mozën, pris një rrugës e që i barë për gjithë. Edhe shtylla del mërë mës rrugës. Që jam ozën, që ka aventurë. Një përshnet e një motor me kokore më bathore, është rast i rallë. Kujde ikim në deni, duhet si duhet ikim kënejene. Që kanë të respektushëm shoferët. Ku fusë kanë kënejene. Respekt e shoferët e bathore, sa ta gjanë me norma, me regra. Edhe koshat laltum mes rrugës, që po dush ti të edhesh një kosh plenash, ta udhësh direkt në lëllës. Më zvonohesh në loshet, po ta udhësh nga dritarja, të dzirës dore, e ta udhësh. Ure me qera lavi, na i hudhi që, ku dolem tu ma? Ku të shifësha, rëm? Ku të shifësha, motin? Që ka? Bile dhe nga pëshim motin. Po isha tu pa horizontin e burë, qa? As drit frena, qa si gjë, karim pjek. Deshira shpra. Qa është kjo rrugë? Që ka kjo rrugë, lejtë, s'kisha që njerë? Asër, se qka me përndin që është si të liqenje? Po bra, si liqen që e ka kjo anë. Uve që ka super lagje më burë, lagje bosesh. Unë nuk e marrë veshë, Olel, pëse nuk... Ua, një motor tjetë në bathore me kokore, që jam motër? Olel, unë nuk e kuptoj, Zamir Mania, pëse nuk vjen këtu me bëvë vila, më vla, ha? Se ka pak apsirë, do shte? Po që pak apsirë, buqë, që jam motër? Valla, jena në bathore. Ua, që në the? Këtu jena në bathore, pëse nuk ka shansë. O të qifësha motërë në pjetë, këtë qifësha grobë në pjetë. U të shifësha grobën me prezervativ. Shifësha modrë. Shifësha grobën. I shifësha grunë grobës. Që qatë hecë me gëllë, shive. Qia modrën si hecë ka njerëzit tu më lalë. Di pëse hecin këshu njerëzit tu lalë? E ke pyt njerë vetën? Jo. Tu lalë, tani vonë janë shtru rrugët. Po? Dhe i pare ca videsh kanë qenë këshu. Me grobë, lalë. E di. Edhe njerëzit kujtoni se qdo hapë që i hidhin binin grobë. E kopta dhe forma amortizimi e edhe napin këshu si ka kërrin, si ka vore. Ka të liqeni të skuqani. Qa thët ba? Të ngrej që këzëri. Jo, qa thët ti dhem? Parku i liqeni të paskuqanet. Pjedi, co ma, las pas këna i bathore në. Mari karin, duhet me ardhur are që ka njerës e burë që ka levizje dhe ne karët dalim mari karin mes dregës. Ullat që ka burë du, kjëllë zona. A në shpit? Po. E bli e shpit i këtu lel? Jo, se është pak i thatë si vetë. Si i thatë? Këto bli... Pa gjallë. Pa gjallë. Si? I thatë, pa gjallë, pa vaj, si? Ljurë e pa gjelbrim. Pa gjelbrime? Qa thuti me? Qjarëp, qa gjokë si ajo gruja me. Qa gjokë si kishtë me qip... U, qipësha motër në hodhe, qipësha rë. Bombastik sajtë. Ka zë lemza. Duhet pi mujtë, tani, do ble mujtë. Duhet ble mujtë është për që ti ki lemza. Për zotin, duhet pi 7 glanka që ti ki ujtë. Kush mutin po më kujtonë mu? Po të kujtojnë ato pilla që ke qitë. Kja ke dherë të vrena, spermën. Ata të kujtojnë, thonë, o bo, nga ka lënë 7 zanë, në rrë. Rokja. Ska më spermë. Si s'ke spermë ti, ma? Ska. Si s'pa s'ke spermë ti, ma, lëllë? Spermë ka gjithë qunat e burë. Ska më? Moshën për sperm. Ajë, se shpia ka la, u harova unë. Në sperm më ka dalë që 7 vjetë, që jam bërë. Mu, personalisht, se kam qenë tip pjëdharë, që i vele që atë hecme, kësë ku ka burë 500 vrëtëse. E pema, ha? I kishën shku shpadla të qia modrën nga gjërësia vrasive. Që si hecin këtëve, hecin mërë quna këllon për një. E kanë zakon këne më lanë me, po se hecin i qingë rrugë var i kaj, nuk i shtyhet. U qia modrën. Po sa më pëllqin të rrugët shumë e qia rëpë. Shumë e. Unë jam i lindë o lalë veç për uthtim. Unë du vetëm të uthtoj e të shqipjet. Asë jë nuk duhet. Përsa unë du zgjarësi, bukuria dhe forqë. Po ti gjitha këto i kemë, zemra ime. Ska mjaftu shumë. Po pse më la ti i zgjutje, më i zgjutë se mu. I fortje, i bukurje. Qa do më shumë ti?